Prej vitesh tashmë, zëra të ndryshëm publik nga ata që ndryshe quhen edhe analist, rreken të elaborojnë variacionet mbi temën se a mund të ndonjëherë që të dilet në aleancë pa LSI-n. Njëherë, këtë legjendë thurën për Partinë Socialiste, por kur Rama nuk e mori në qeveri pas vitit 2017, por bëri Ilir Metën president, duke i dhënë edhe një pjesë tepsie pushteti, legjenda është kthyer në anën e kundërt. Hiperbola e kësaj force magnetike që nuk di të ulet nga pushteti që nga 2009 e largët, duket se ka marrë për masa mitike, madje më shumë se kaq, gati i heriopoteriane, duke u referuar ndryshimit edhe drastik të pamjes fizike, jo vetëm të Ilir Metës, por edhe të shumë krerëve të LSI-s njëkohësisht, çka ka krijuar legjendën e një zombi politik që gëlltit çka gjen përpara. Por në fakt, ky është një mit i krijuar nga kumargjinë e mediave, që veten e quajnë gazetar, të cilët kanë gëlltitur e gëlltisin miliona pa pushim për të krijuar zhurmën e tmerrshme në opinionin publik. Duke u kthyer në zombi mediatik, të cilët krijojnë atë kakofoninë e famshme, ku thuhet shumë çka, por ku nuk kupton asgjë. Por vallë, si është e vërteta e mitit të nevojës së pashmangshme për LSI-n, e vendosur kjo në simetri ndaj dy forcave kryesore politike, PD-s dhe PS-s, meqë në më pak se 11 vite është krijuar bindja se i ka mbajtur të dyja në pushtet, në vitin 2005 kur hyri në politik si LSI, fuqia Ilir Metës ishte determinante për të rrëzuar Fatos Nanon nga pushteti. Kjo pasin atë kohë ishte sistemi majoritar në 100 zona dhe deputet zgjidhej ai që merr qoftë edhe një votë më shumë. Në të 100 zonat, garoi LSI me kandidatët e saj që i mori votat të majtës. Në parlament, LSI dërgoi një grup të kualifikuar prej 7 deputetësh, por që gjatë asaj legjislature, Ilir Meta nuk arriti të jetë i domosdoshëm për zgjedhjen e presidentit të Republikës apo për të qenë faktor relevant për numrat në kuvent. Dhe vinë zgjedhjet e vitit 2009, ku LSI i arriti të marrë 4 deputetë që rezultuan të domosdoshëm për Sali Berishën në një moment delikat, ku një fitore minimaliste ndaj PS-s nuk i lejonte formimin e qeverisë apo më keq akoma, dhimin e pushtetit. Dhe ishte Meta ai që e ndihu me 4 mandate në një hakmarrje tipike shqiptare ndaj Ramës. Ishte pikërisht marrveshja asaj kohe që e ktheu Ilir Metën në faktor më shumë se çish. Gjatë qeverisjes Berisha Meta, u bashkuan së bashku dy pole pushteti shumë të fuqishme që thithnin grupime të mëdha interesash, u krijua kështu një bashkim i frikshëm që shtoi edhe Fatos Nanon, që u bë me ta, ishte një lojë thuajse papërballueshme për Edi Ramën, që kishte marrë kreun e PS-s 4 vite më parë dhe po i kërkonin kokën pas humbjes së 2009-s. Në këtë skuadron ishte madje edhe miku i tij më i ngushtë, Ben Blushi. Kështu erdhën zgjedhjet lokale të vitit 2011, kur Rama ishte i vetëm kundër dy ish kryeministrave socialist, Ilir Meta e Fatos Nano, plus PD-n që Berisha e drejtoi drejt një kryqëzate për ta shkatërruar komplet sharlatanin kokçarës në krye të PS-s e bashkisë gjithashtu, që aspironte t'i merrte edhe karrigen kryeministrit një ditë. Dhe kreu i PS-s nuk ishte 20 parti të vogla në koalicion, por vetëm 4, ku spikaste Skënder Gjinushi. Dhe në zgjedhjet vendore të vitit 2011, Edi Rama pa LSI-n që tashmë ishte shkrirë me Berishën, arriti të fitoj shumicën e qyteteve kryesore dhe dytësore të vendit, si në sasi, në cilësi, por edhe në simbolika. Kështu, Rama fitoj që nga Tirana, ku doli mësi për Lulzim Bashës, me 10 vota, edhe pse ishte mandati i 4 për të. Edhe pse kishte një aleancë të fuqishme kundër, përfshirë edhe komunistët e Hysni Milloshit, pas një inxhinierie zgjedhore në terren të përgatitur në gati 2 vjet nga kundërshtarët. Tjetër çështje më pas që situatën në dorë mori Arben Ristani me dyshen emblematike Tom Sasheng. Ndërkaq, PS fitoi të gjithë qytetet e tjera të mëdha përveç Shkodrës, pra Durrësin, Fierin, Korçën, Vlorën, Sarandën, Elbasanin, e madje edhe Kavajën, Laçin, Krumën, Mamurrasin si bastione të djathta, pa llogaritur bashkitë niveli të 2 duke nisur nga Lushnja, Berati, Kuçova, Burreli, Shiaku, Gramshi, Librazhdi, Përrenjasi, po gradeci e të tjerë. U morën gjithashtu të gjitha komunat në Bregdet, me një fjalë, koalicioni me LSI-n nuk qenë ka një gjë kaq e shenjtë sa që bëjnë analistët. Mirpo Edi Rama në vitin 2013, pra 2 vjet pas vendoreve të vitit 2011, kur të gjitha sondazhet i jepnin fitoren me të paktën 74 mandate, lidhi marrveshjen me LSI-n. Kjo marrveshje e njollosi moralisht e politikisht Edi Ramën, sidomos pas ngjarjes së tmerrshme të 21 janarit ku për mbrojtjen e korrupsionit të likes, garda vrau 4 protestues paqësor të opozitës, e vrasësit u mbrojtën politikisht e fizikisht nga Sali Berisha Ilir Meta. Rama synoi që Meta merrte një pjesë të votuesve të PD-s, punonjës të administratës, të cilët do t'u siguroi që nuk lëviznin. Kjo marrveshje i solli Edi Ramës me të vërtetë 84 deputet në kuvent, por i lidhi aq keq këmbët sa nuk ka gëzuar realisht asnjë ditë normale e qeverisë së në mandatin e parë. Thuajse ishin të ndarë dhe energjia që u harxhua në këtë sherr e hodhi në erë politikën normale, sigurisht duke fuqizuar kulisat, korrupsionin, intrigat e pallatit dhe Allish Verishat. E 4 vjet më vonë, kur Ilir Meta u bëgati të vendos minat pushtetit Edi Ramës, duke u bërgati të hyjë në çadrën e Lulzim Bashës, Rama e bëri president të Republikës. Duke i dhënë sërish pushtet kreut të LSI-s, së bashku edhe me një pjesë të tepsisë të tenderave dhe marrëveshjeve të pushtetit që nga Bashkia Tiranë e deri në agjenci qeveritare
e ente të pavarura. Në fushatën e zgjedhjeve të vitit 2017, Lulzim Basha ndoshta në momentin e vetëm ku veproi i barazlarguar nga Sali Berisha, dërmori një sulm të egër ndaj LSI-s, duke cilësuar SHPK me logjikën që votuesit e Partisë Demokratike, që në vitin 2013 kishin zgjedhur LSI-n për të qëndruar në punë, të ktheheshin në shtëpi, duke i siguruar se pas marrëveshjes me Ramën, situata do të ndryshohej. Por pikërisht pas marrëveshjes së 17 majit, Rama Basha, Ilir Meta i shkoi në zyrë Sali Berishës dhe arriti të siguroi një marrëveshje të rëndësishme, ku doktori i kaloi nëpërmjet influencës së tij vota nga basionet e djathta. Po të shikosh proces verbale të 25 qershorit 2017, shikon se LSI është rritur shumë në zona që tradicionalisht kanë qenë hambar votash i Partisë Demokratike, dhe 250.000 votat që i dolën mangut Lulzim Bashës në zgjedhjet e 2017-s nuk ishin humbur, i shkuan LSI-s. Sot që flasim, Ilir Meta i ka ende në fuqi paktin e 2017-s me Sali Berishën të marr votat e demokratëve të irrituar, pra atyre që urrejnë shumë Edi Ramën e qeverinë e tij. Ndaj edhe Ilir Meta e gruaja e tij Monika përdorin një retorik të egër që e kanë përdorur gjithmonë figura radikale të PD-s që synojnë votat e idhtarëve më të betuar. Por realisht situata ka ndryshuar, pasi duket se kjo fuqi është më shumë virtuale sesa reale. Establishmenti i doktorit në PD është dobësuar shumë edhe për faktin e rritjes dhe faktorizimit të Lulzim Bashës në qarqet ndërkombëtare. Problemi me votuesit radikal, të irrituar me Edi Ramën dhe të mërzitur nga zbutja e Bashës është një handikap brenda partisë që zgjidhet në pak muaj nëse punohet mirë. Pasi në fund të fundit, ata janë votues të djatë dhe simpatia momentale që kanë për Ilir Metën, sa herë ky egërsohet shumë, mund të bjerë jo thjesht nga paktet e presidentit me Edi Ramën që i bën çdo muaj, por edhe rritja potenciale e autoritetit të kryetarit të PD-s. Votuesit besnik të kësaj force nuk kanë përse emigrojnë tek një maisti ndryshuar, nëse ky i fundit nuk është faktor real për të integruar e punësuar militantët e mërzitur e të revoltuar nga pushimet nga puna që i bëri Rama në 2013-ën. Madje në disa institucione të kontrolluara nga LSI, ky fenomen ka qenë edhe më i egër për demokratët nga Partia e Metës. Fuqia politike e LSI-s në terren thuhet shumë se ka rënë, nga që shikohet që Monika sillte në mitingjet e një viti më parë. Megjithatë, koalicioni tren apo vagon siç e quan Rama, ishte më i përshtatshëm për të parë fuqi reale që Partia Ilir Metës do të sillte në koalicionin opozitar, pasi votat e saj do t'i jepeshin për siglën politike e në fund do të vërtetohej sa ujë do të sillte në mullirin e opozitës. Me mënyrën e listës së Përbashkët, fuqia e partive është më pak e dukshme, pasi të gjithë kontribuojnë për listën e Përbashkët, e cila hartohet paraprakisht nga krerët e çohet në KQZ. E pikërisht këtu do të varet se sa Lulzim Basha ka mësuar për të ushtruar leadershipin si shef i madh i formacionit politik opozitar, nëse i do tentojë në një marrëveshje aforfe me Bashën për të marrë emrat e duhur në lista, pra një marrëveshje paraprake pa treguar se sa është në gjendje të sjellë realisht në thesin e madh. Kjo shikohet edhe me sondazhe, por edhe me perceptim. E realisht, fuqia e LSI-s është më shumë një mit sesa një potencial politik. Ilir Meta forcohet nga polarizimi i skajshëm, duke tentuar të kap pragmatistët e klientelistët, por edhe ky variant është i egzageruar nëse LSI nuk është në qeveri. Shkurt, Meta nuk e ka mundësinë e 2017-s që t'i marrë vota Partisë Demokratike, qoftë edhe radikalët e Kamzës e Laprakës, që kërkon të josh, duke u kthyer në një variant të doktorit, por natyrisht variant zombi, që mund të bëhet suksesshëm si një new game për PlayStation, por jo për të fituar zgjedhjet e ardhshme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.